Kur duket se bojkoti i opozitës ka dështuar çdo tentativ për të bërë ndryshime në kodin zgjedhor, majoranca dhe KQZ kanë gati planin B. Në fakt, zgjidhja i referohet vetëm financimit të partive dhe vjen nga ndërkombëtarët. Ekspertë të Këshillit të Evropës, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s në Këshillin Juridike të një prej ekspertëve më të mirë të zgjedhjeve, Iliru Smaili, kanë gati një formular të ri të deklarimit të financave të partive. Do duhet të evidentohet prej nga vinë to para të cilat shpenzohen kaq bujarisht në zgjedhjet shqiptare në një vend relativisht të varfër, ku fushatat shkojnë në vlera krejtësisht disproporcionale, duke mbarsur kështu atë ciklin e korrupsionit të madh, kushdo që të paguan sot për të blerë votën, nesër do duhet ta nxjerrë diku atë lekë që ka shpenzuar.